Liberalizimi i vizave që u miratua për Kosovën vlen vetëm për posëduesit e pasaportës së Kosovës, por jo dhe për ata shtetas të Kosovës që kanë pasaporta të lëshuara nga autoritetet serbe, konfirmuan zyrtarë të Komisionit Europian. Zëdhënësja Anita Hiper tha në një deklaratë me shkrim për Radion Europa e Lirë se regjimi i vizave do të mbetet i vlefshëm vetëm për ata shtetas në Kosovë, pasaportat e të cilve lëshohen nga administrata koordinuese e Ministrisë së Punëve të Brendshme të Republikës së Serbisë. Serbët në Kosovë janë përjashtuar nga liberalizimi i vizave dhe kur Serbisë janë hequr ato në vitin 2009. Megjithatë, nga Komisioni Europian thanë se po punojnë që të gjithë qytetarët e rajonit të Ballkanit Perëndimor ta gëzojnë lirinë e lëvizjes në atë që njihet si zona Schengen dhe përbëhet prej 10 shtetesh europiane.